Vala e acartë polare pritet të ngrihet çdo cep të vendit, ja çfarë pritet të ndodh me motin, duke u nisur nga pasditja e sotme. Orë pasore temperatura do të shkojnë drejt pikës së ngrirjes. Nga mëngjesi së premtes rënja e temperaturave theksohet në çdo pëllëm të gatishujve Apenin dhe Ballkan. Temperatura disa gradë në zero do të mbërthejnë Shqipërinë, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut, ku mesdita e së shtunës deri mëngjesin e së hënës do të ngrihet thuajse 100% të territoreve shqiptare. Shtresat e dukshme të akullit nuk do të kursejnë as bregdetin, ndërsa parashikohet që temperaturat të fillojnë normalizimin e tyre vetëm pas mesjavës tjetër.